Mjeku popullor Recep Toska nga Zharza e Patosit për i 30 vitesh i vjen në ndim pacientve me djegje në të gjitha pjesët e trupit. Profesionin e mjekut popullor ai e ka filluar në moshë fare të re pas një fatkeqësie që ka pësuar familja e tij. Fillimisht përgatiste ilaçe popullore për djegje, ndërsa më pas filloi mjekimin e pacientve. Recep ka shëruar paciente edhe në shtetet fqinje si Greqi, Itali, Kosovë dhe disa vende të tjera të Ballkanit. Aktualisht ai mjekon 20 deri në 30 të sëmurë në ditë. Unë kam bërë shumë eksperimente për këto. Jam djegur vet, jam prer, vetëm për të ditur se çfarë reagimi bëjnë këto ilaçe që ne unë i prodhoj vet. Mjeku kuron me ilaçe popullore edhe pacientë që vuajn nga ekzema të ndryshme, infeksione, nerv shiatik dhe hernie diskale. Pacientët me djegje dhe simptoma të tjera shkojnë për të kuruar nga qytete të ndryshme. Fytyrën e kam pasur shumë të djegur dhe brenda 4 ditësh doktori më ka shëruar. Unë djegje natë. Po bën 1 muaj. E pashërueshme, çapot e doktorat më dhanë ilaçe, bagonja 100.000 lekë, dhe më merr ilaçe, bli ilaçe, e pa mund të pashëruar. Gjeta zgjidhje edhe po bëj 3 ditë, por e po flegjum. Profesionin e mjekut popullor, Recepi e ka të trashëguar nga EMA, ndërkohë që e ka trashëguar atë edhe tek dy fëmijët e tij.